Gjykata Kushtetuese mori zyrtarisht në dorë fatin e kryebashkiakëve të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit të vitit 2019. Gjyqtarët në një seancë maraton kanë dëgjuar si fillim argumentat e Shoqatës së Bashkive, e cila drejtohet nga demokratia Voltana Ademi që kërkon shpalljen antikushtetues të procesit elektoral të 30 qershorit. Në themel të padisë, kryetare së Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi është dekreti presidentit Meta, i cili shtyu zgjedhjet nga 30 qershori në 13 tetor. Sipas juristit Jordan Daci, dekreti për shtyrjen e zgjedhjeve është në fuqi pasi asnjë organ nuk e ka shfuqizuar, dhe për këtë arsye, procesi 30 qershorit është në shkelje të kushtetutës. Një tjetër argument i tij është edhe fakti që në 30 bashki nuk kishte garë, pasi në zgjedhje mori pjesë vetëm një kandidat, por edhe aty ku kishte kandidat, procesi sipas juristit Daci është i palishëm, për faktin se bindja demokratike është regjistruar në shkelje të afateve kushtetuese. Thuajse me të njëjtat argumenta ishte edhe përfaqësuesi i ligjit të presidencës, i cili ngriti pyetjet në qoftë se zgjedhjet vendore të 30 qershorit 2019 garantuan garë, i dhanë mundësinë qytetarëve të votojnë për alternativë dhe a u garantua fshehtësia e votës apo liria e votuesit. Juristi Dervishi tha se edhe Komisioni Venecias ia ka njohur të drejtën presidentit për dekretet, e kjo gjatë debatit në Komisionin Hetimor ku kërkua shkarkimi i tij pikërisht për këtë çështje. Përfaqësuesi i presidentit tha se Ilir Meta shmangun një konflikt civil duke i ofruar palëve mundësinë e uljes në diskutime. Zgjedhjet e 30 qershorit të vitit 2019 ishin zgjedhjet e para në 3 dekada që u bojkotua nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, duke bërë që Partia Socialiste të fitonte të gjitha bashkitë në vend. Përfaqësuesja e qeverisë para trupës kërkoi pezullimin e diskutimit për shkak se Voltana Ademi nuk është më kryetare e Shoqatës. Për shkak se zëvendësimi i saj me Pjerin Ndreun është në gjykat, Elira Kokona kërkoi që çështja të shtyhet, çka u refuzua nga gjykata. Madje më tej Kokona kërkoi rrëzimin e padisë për shkak se kushtetuesja nuk ka juridiksion të shqyrtoj kërkesën e Shoqatës. Me të njëjtin argument u paraqit edhe përfaqësuesja e Kuvendit Mimoza Arbri, që shtoi se presidenti ka në detyrë të caktoj datën e zgjedhjeve dhe jo anulimin. Të përfshirë në çështje ishin edhe përfaqësuesit e partisë Bindja, të cilës sqaruan pozicionin e tyre sa i përket regjistrimet në zgjedhjet vendore të vitit 2019.